Punëtorët dhe personat që punojnë ilegalisht apo në të zezë, në të ardhmen do ta kenë edhe më të vështirë. Kancelari gjerman Olaf Scholz paralajmëroi në takimin e tij të fundit me gazetar në Berlin se do të merren masa më të ashpra kundër atyre që bëjnë punë ilegale në Gjermani. Ai tha se në të ardhmen do të përdoren edhe mundësi të reja, teknike dhe teknologjike, siç u shpreh ai, për të kontrolluar ata që punsojnë personën të zezë, por edhe ata që punojnë ilegalisht. Këto masa në veçanti drejtohen ndaj atyre që njëkohësisht marrin edhe ndihma sociale, sepse shumë persona që marrin ndihma sociale njëkohësisht gjejnë edhe ndonjë punë të zezë dhe kështu mashtrojnë shtetin, nuk paguajnë fare tatime. Por, kontrollat e doganierëve dhe të organeve të sigurisë do të drejtohen edhe kundër të tjerëve, natyrisht, pra jo vetëm ndaj tyre që marrin ndihma sociale. Scholz foli po ashtu edhe për lehtësime për punëtorët e huaj në të ardhmen, sepse ata pas miratimit të planeve më të reja do të lirohen 3 vite nga një pjesë e tatimeve, por me këtë temë miqtë dashur do të merrem në ndonjë video tjetër. Ndërsa, tani të them se puna në të zezë shtetit gjerman i kushton me qindra miliarda euro. Në vlerësimet e fundit të kontrollit financiar për punën të zezë të doganave gjermane, pra thuhet se vetëm gjatë vitit 2023 ata kanë zbuluar shumë raste të punës në të zezë, se ata kanë bërë kallëzime të ndryshme dhe se kanë nisur procedura për zhdëmtime. Ndërsa, disa ekspertë në Gjermani thonë se vetëm gjatë një viti, vlera e punës në të zezë shkon deri në 480 miliard euro, që i bie sakt sa edhe vetë buxheti i Gjermanisë për vitin 2025. Ekspertët thonë se gjatë vitit 2024 ka pasur një punë në të zezë dikurat 38 miliard euro, që është një rritje prej rreth 8.4% krahasuar me një vit më parë, pra gjatë këtij viti vërtet është rritur puna në të zezë. Ndërsa, dëmet për shtetin janë jashtëzakonisht larta, ndaj edhe nuk befason vendimi që shteti të kontrolloj edhe më shumë këtë sektor, si që tha dhe vetë kancelari Olaf Scholz. Por, besoj se ju nuk keni probleme të këtila, të paktën këtu shpresoj se nuk keni gjërat të tila. Dërsa unë ju falenderoj shumë që jeni me mua dhe mos harroni ta shpërndani këtë video, sepse është me rëndësi ndoshta edhe për punëdhënësit, por edhe për punëmarrësit, eventualisht ata që kanë mendime të tilla. Faleminderit që jeni me mua dhe mirëpafshim.